Seanca plenare e kësaj të njëjtë e ka nisur me interpelancën me ministren e arsimit Evis Kushi mbi vendimin për të bashkuar albanologjin me Akademinë e Shkencave. Deputetja demokrate Ina Zhupa tha se shkrirja e studimeve albanologjike është bërë për t'i plotësuar dëshirat politike Skënder Gjinoshit. Ndryshe nga ministrja Kushi që e lavdronte Akademinë e Studimeve Albanologjike, Gjinoshi nuk e fsheu kur që donte ta mbyllte Akademinë e Studimeve Albanologjike dhe ta kthente në një aneks të Akademisë Shkencave Vasal. Pra, na thot që reformat në këtë vënd i bën Skënder Gjinoshi, që ministrë arsimi pas kemi vite mbrapa për sëri Skënder Gjinoshi. Në replik, Ministri e Arsimit Evis Kushi tha se Akademia e Studimeve Albanologjike institucionalisht dështoi të sillet në rrugë ligjore, ndërkohë që mohoi se profesorët po hidhen në rrugë. Si mundet të fyhet një institucion i tërë nga urrejtja personale, nga inati personal që keni me një individ, profesor Skënder Gjinoshi, që është i zgjedhur me votat e këtyre që përmenda, këtyre akademikve? Akademia e Shkencave është institucioni që na bën krenar. Po zhduken 100 studiues, thonë ju. Se ku po zhduken studiuesit, nuk e di. Vendimi parashikon bashkim, parashikon riorganizim të Akademisë së Studimeve Albanologjike. Sa kaq në kuvend janë dorëzuar emrat për ambasadorët e rinj në disa shtete. Ridi Kurtezi propozohet ambasador në Emiratet e Bashkuara Arabe, Jacqueline Peto propozohet ambasadore në Republikën Federale të Gjermanisë, Ervin Bushati propozohet për ambasador në SBA Resident dhe ambasador jo rezident në Shtetet e Bashkuara të Meksikës, Republikën e Panamas, Republikën Dominikane, Republikën e Guatemalës dhe Republikën e Kostarikës. Ilir Gjoni propozohet ambasador në NATO, Vasilika Hysi propozohet ambasadore në misionin e përhershëm të Republikës së Shqipërisë, në zyrën e Kombeve të Bashkuara dhe organizatave të tjera ndërkombëtare në Gjenevë. Meri Kumbe propozohet ambasadore në Izrael, Fatmir Velaj propozohet ambasador në Austri, Blerta Kazadej propozohet ambasadore në Turqi rezidente dhe ambasadore në Republikën e Azerbajxhanit, Republikën Islamike të Iranit, Republikën e Kirgjistanit, Republikën Islamike të Pakistanit, Republikën e Gjorgjisë, Republikën Islamike të Afganistanit dhe Republikën e Kazakistanit jo rezidente. Majlinda Franga i propozohet ambasadore në Selinë e Shenjtë të Vatikanit, Mustafa Nano propozohet ambasador në Konfederatën e Zvicrës, rezident dhe ambasador në Principatën e Liechtensteinit jo rezident. Uran Ferizi propozohet ambasador në Britaninë e Madhe rezident dhe ambasador në Republikën e Irlandës jo rezident.